Kevin, do më thuash një gjë të bukur për Zysh Marian sot? Që e dua shumë. Ajan, më thuaj diçka të bukur për Zysh Teutën. Është vesh shumë bukur sot. Ana, më thuaj një fjalë për Zysh Teutën sot. Që unë e dua shumë dhe është zysha, është një nga zyshet e mia të preferuara. Hari, si je? Mirë. Bel, si je? Jo mirë. Azael, si je? Po. Çfarë do t'i thojë Zysh Maria sot? Se është shumë e mirë, shumë e dashur dhe ne duam shumë. Oh, faleminderit. Tomi, si je? Mirë. Çfarë do t'i thojë Zysh Maria sot? Sot do i thosha që është shumë e mirë, është e dashur. Roel, si je? Mirë. Çfarë do t'i thojë Zysh Teutës sot? Që është zysha më e mirë në botë. David, si je? Mirë. Çfarë do t'i thojë Zysh Maria sot? Që nuk e di. Dua të më falenderoj për detyrat. Ester, si je? Mirë. Çfarë do t'i thojë Zysh Maria sot? Do t'i thoja sa ajo është shumë e mirë dhe shumë e edukuar.